Kjo është dita që Zoti e krijoj, ndaj do të coj dhe do të them o Perën ditë adhuroj. Hynë në portat e ti me adhurim, në oboret e ti me falenderim. Kjo është dita që Zoti e krijoj, ndaj eja së bashku të adhurojm. Perëndit dashur të adhurojm, Perëndit dashur të lartësojm, Perëndit dashur të duam, Perëndit dashur mirëmëngjes. Dora jote e djathtë bën çudira, dora jote e djathtë është e mrekullueshme, dora jote e djathtë na mban, dora jote e djathtë na ka krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Dora jote e djathtë në natilla mirëmëngjes dhe faleminderit që e lutur për familjen time, të gjithë ju që jeni lutur për familjen time, faleminderit, Zoti ju bekoft edhe Zoti ja shpërblet 100 fish në jetët tuaja. Mirëmëngjesi, unë tani po vendos çaj, të pim së bashku një çaj, gjithashtu për mëngjes. Kjo mika ime që jetoj që Zotit e me kojtuar, na ka bërë putë me vez. Shumë mirë është të hajë buka me vez në mëngjes, për gjithë ju që algjëroni, gjithashtu, kemi bërë edhe kërpudhat të skuqura. Mund t'ja hish një lëkurën kërpudhës, edhe mund t'a vini që të skuqet, edhe mëngjesi është ideal. Kërpudhura, kërpudhë, edhe çaj. Ma kujtoni që e ka vënë çaj. Të marrë pak e nga sektori. Mirë mëngjesi, Anife, mirë mëngjesi, paqe për ty në natile. Të lutemi pak për Marionin, djalin e Anifes. Ka një ofertë pune, sot Zoti veproft në të. Hajde të lutemi pak. Perëndit dashur, faleminderit për ofertën e punës që ti i ke ofruar Marionit. Faleminderit o Perëndi që punën më të mirë ti ke për Marionin. Zot, sepse nëna e ti po kërkon lutje, të lutem, përgjigju ti o Perëndi, përgjigju ti, ashtu siç ti i the asaj gruas. I the asaj gruas që të gjo. Ti po kërkon që vajza jote të shpëtohet. Jo, kjo buk nuk është për, kjo buk nuk është për t'ja edhur qenve. Edhe ajo gruaja pati aq shumë besim, sa tha Perëndi, edhe ato thërimet që bien poshtë, edhe ato thërimet janë për shërim, edhe ato thërimet janë për vajzën time për të shëruar. Edhe ti e plotësove kërkesën e nënës sa saj vajzës, ti e plotësove kërkesën e saj, edhe the wow, besim të tillë nuk kam gjetur. Dhe i Perëndi të lutem, surprizoje Marionin, sepse nëna e ti kërkon me besim o Perëndi, edhe lutet me besim që këtë ofertën e punës ti o Perëndi ta vullosësh, ta vendosësh, edhe Marioni të bëj shumë më shumë, se sa bosi i ti kërkon. Shumë më shumë o Perëndi, dhe i të lutem bekoja Anifen, bekoj Aleksandër, Agollin, bekoj e gjithë familjen Agollin, edhe laj me gjakun tëndë. Bëj o Perëndi që sot, në datën 27 i pari 2022, ti me dorën tënde të djathtë që bën çudira, ti me dorën tënde të djathtë, të lutem ti preke, transformoj jetët e tyre, bekoje dhe plotësoje dëshirën e nën Anifes edhe të Marionit. Në emrin e Jezus Krishtit, lutemi, amen. Mirëmëngjesi, bekime, faleminderit, sa të mirë që jeni, sa mirë që më shkruani. Faleminderit që shkruani. Faleminderit. Juve çfarë pini për mëngjes? Çaj, kafe, lëng portokalli? Në qoftë se do të bashkohesh me anjërimin,
Agjërimin që po bën kisha, lavdi Zotit sa mirë. Yje janë, yje. Po bëjnë atë agjërimin e Danielit që janë vetëm me perime, vetëm me fruta, pa mish, pa ves, pa djath, pa salam. Ai salami është kaq i shishëm, po kaq jo i shëndetshëm. Po na pëlqen ndonjëherë, por e di, në fillim fare, mëkati është i shishëm, po pastaj ka pasojat. Edhe për ushqimet, në fillim fare janë kaq të shishme, nuk ti të frenosh, po më pas fillon e shnoshesh, fillon edhe me zimbushesh më frym. Kurse Perëndia thot kujdesuni për trupat tuaj, kështu që kjo rubrika që kemi për të gatuar, për të kujdesur për trupat tanë, për të lutur për njëri tjetrit, për të bërë ndoshta edhe pak fizikultur në mëngjes, 1, 2, 3, 4. Na ka bërë shumë mirë, lavdia i qoftë Zotit. Edhe unë do e lëgjëroj, po kam ato mënyrat e mija. E vendosëm vetëm me Zotin. Edhe në fakt, mua kjo kjo më ndimon në fakt që të kem një marrëdhënie akoma më të fortë me Zotin. Agjërim, nëse ka gjëra që juve i keni vendosur përpara Perëndis ose nëse ka gjëra që ka vese, të cilat Perëndia do që t'ja i heqë, ky është agjërimi më i mirë. Që më disa mund të mos ta kenë problem që mos ta hanë ushqim. Po thonë, e di çfarë, unë shikoj telenovelën. Unë shikoj, sa zgjohem në mëngjes, marrë telefonin e kontrolloj që ka hedhur komshia në story, që ka hedhur tjetri, që ka hedhur tjetri, edhe nuk ridot pa bërthashe theme. Nështë ta kjo mund t'jedh një mënyre e mirë për ta gjëruar që. E di qëfar, unë nuk do bëjthashe theme për asë një njëri. Unë nuk do bëjthashe theme, por do t'ja dorëzoj Perëndis edhe do pres në Perëndin. E di qëfar, agjërimi im është që nuk do flas asë një fjallë të pisët. E di qëfar, agjërimi im është që nuk do mendoj. Agjërimi im është që me mëndjen time nuk do mendoj gjërat të këqia. Ky do tjetë agjërimi im, më do thot dikush. E di qëfar, i ligu ka bërë që unë të mendoj gjërat të këqia. Agjërimin e kam filluar e dashur. Zotit ju bekoj e t'ju ruaj. Beko Jezus bukën ton, qosh me neti për gjithmon. Beko Jezus qajnë ton, qosh me neti për gjithmon. Bekoj të gjitha ushqimet që ham o Perëndi. Të gjitha ushqimet që ham. Neve nuk e dim në njërë se qëfar në përmbajtje kanë, por Perëndi ti i di më së miri, dhe të lutem, bëjë o Perëndi, që të gjitha ushqimet që hanë të jenë të shëndetshme, të jenë të bekuara, mirëmëngjesi e dashur motër, mirëmëngjesi, mirë se na erdhe, Zotit bekoft, çfarë do lloj gjëje që ju të hani, bekojeni, sepse nuk e dini çfarë ka në përmbajtje, qoftë qumshi që blem, qoftë sallamet që blem, qoftë nutelat që blem, nuk e dim. Mirë mëngjesi gjithë kishës edhe ti një ditë super të bekuar edhe të bukur. Bravo! Do nike mirë mëngjesi. Faleminderit. Orjeta mirë mëngjesi, si jeni, a jeni mirë? Disa për shembull nëna thonë, fëmija im më mërzit kaq shumë, po nuk rinë në një vënd, është kaq i shkathët si fëmi, ka kaq shumë energji, edhe unë nuk e duroj dot. E filloj duke i bërtitur agjërimi për një javë, ndoshta do të jetë që unë do të flas me zë të ulët fëmijës time dhe do të them, dëgjoj, sillu mirë, bëji të mirën, o biri im i dashur. Dhe që a mua, ajde të bëjmë të lojën, kështu me kështu zërin. Sepse, kur vjen puna dhe këfëmijët, askush nuk mund të ri pa për titër. Shë që për një javë, ndoshta kjo do tjetë. E di qëfar?
Çeko, analizojeni veten tuaj me perëndin. Analizojeni veten tuaj, çfarë kemi bërë kohë të fundit? Oh, kam parajgjuar një kolege të aty te gzyra, kam parajgjuar dikë që ka ecur. E ka ecur në punë të vet, po unë kam parajgjuar, kam thënë, "Oh, shi si është veshur. Shi si flet. Shi ka veshur një xhupë të trashë dhe ka dalë aty live." Ky është një parajgjukim, edhe Zoti thot mos parajgjikoni. Sepse ai që parajgjikon do të parajgjikohet. Kështu që ne nuk duam të parajgjikojmë, apo jo. Klodiana mirëmëngjesi, Julieta mirëmëngjesi, Altina jetmira. Ri mirëmëngjesi. Jetmira Thaçi mirëmëngjesi e dashur, shumë e bukur kjo fotoja e profilit. Violeta mirëmëngjesi dhe bekime për ty. Violeta, bekime na uron për gjithë. Bie Perëndis, mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Si jeni zgjuar sot? Keni parë në një ëndër të bukur? Keni marrë në një fjalë të bekuar nga Perëndia? Mirela Oshafi, bekime për ty edhe për gjithë grupin. Altina thot që kur fillon agjërimi, agjërimi ka filluar, por nëse do më shumë detaje të këtë që ajo një ke. Sa hynë direkt, por po bëjnë agjërimin e Danielit. Mikaela, mirë më njësi, Mikaela me zemra, është si zemër vetë. O, Zot, falemderit për Mikaelën, për familjen e saj, për vajzën e saj, Zot, falemderit për Andi, për martesën e saj, për burin e saj. Faleminderit Perëndi për vendin ku jeton, faleminderit që ajo të don ty Zot. Faleminderit o Zot që do të shpërndaj emrin tënd dhe fjalën tënde. I bekuar qofsh ti Zot, i bekuar qofsh ky mëngjes, i bekuar qofsh familja ime në ty o Perëndi. Të bekuar qofshin o Perëndi, emër për emër, sepse ti i do. Edhe ti Perëndi i ke thirrur në mbretërinë tënde, ti i ke ulur në sofrën tënde. Në sofrën tënde ka shumë gëzim. Ti thua të lumtë shërbëtori i mirë dhe besnik, hyr në gëzimin e Perëndis. Të lumtë ndaj Perëndi, të lutem për gëzoi edhe të lutem për gjigju lutjeve të tyre që janë sipas vullnetit tënd. Faleminderit o Perëndi që ti e mbret me mbret edhe ti e princ i paqes. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Mirëmëngjesi Elisabeta, Pano Vlora, mirëmëngjesi, Franga Deda, mirëmëngjes Franga, na ke munguar, Franga Zviceriane, Zoti të bekoftë edhe ty. Mirëmëngjesi Lindita, mirëmëngjesi, pash në ëndër sikur u martua nëna Dilja. Lavdi Zotit, ajo është martuar me një burr kaq të mirë, kaq të mrekullueshëm, Jezus Krishti. Faleminderit Mikaela, faleminderit për lulet. Të gjithë gocat thonë që i pëlqejnë lulet. Po ju i pëlqejnë lulet? Mua nuk më pëlqejnë lulet. Nuk e di pse, po më kur më dhurojnë lule që nuk janë në vazo, më vjen shumë kesh për lule. Më vjen shumë kesh për lule. Them, wow, këto për 5 ditë do thahen. Kurse kur kam një lule në vazo, them, ha, shumë mirë. Tani mund të kujdesem për atë lule, edhe mund të rritet, mund të shikoj se si ndryshon. Kur të shoh pa gjuhë do ta kuptoj se ke arritur në Amerikë. Yes. Shumë shpe. O Perëndi, lutem për gjitha ata, të gjitha ata o Perëndi që duan që të bashkohen me familjen e tyre. Perëndi, lutem për gjitha ata o Perëndi që ka nevojë për dokumenta. Lutem o Perëndi për çlirim të dokumentave në kohë rekord. Lutem Perëndi dhe dorëzojmë totalisht gjithçka në dorën tënde. Perëndi, të gjitha ata që po aplikojnë për dokumenta për kishën, për dokumenta për
për të bashkuar me burin, të gjitha ta që po aplikojnë për pasaport, të gjitha ta zot në lidhje me dokumentat, të gjitha ta që po apër një logari bankare, përsëri me dokumentat, të gjitha ta përëndi, unë lutem edhe i bekojnë emrin tënë që në kohë të shkurtër, përëndin e nuk në intereson bota. Disa kanë nga 10 vite që s'kan parë burat e tyre, disa kanë nga 5 vite, disa kanë nga 3 muaj, disa kanë nga 5 muaj, disa kanë 6 vite, disa kanë 7 vite, përëndin e nuk në intereson bota. Por ne e dim që dora jote djath vën qudira, neve e dim që dora jote djath, Dora jote o përëndi është me ne, dora jote është përmbi ne, dhe të lutem vajose kishën tënde, vajose o përëndi, edhe dora jote e djast, dora jote e djast që në mbanë zotë të sigurt, le të veproj në situata tona, le të veproj zotë në shërime tona, falemderi përëndi për familjare tanë, falemderi për nënë dhe babajnë, Kjo fjalë është për dikë nga ju sot, nderoni nënën dhe babain, edhe jeta juaj do tjetë më e gjatë edhe më e bekuar këtu, në emrin e Jezus Krishtit. Dora e djathtë e Perëndis. Interesante, në fakt, dje, kur fola me mamin, Këtë dje kur fola me mamin ishe duke më thënë, e ke parë në Nadilem? Ajo, lutë për gjithë familjen tonë, sa e mirë është, po fliste për Kosovarët, që se si kanë ndihmuar Kosovarët, se si kishte një zemër për të dhënë, edhe Zoti e ka bekuar aq shumë, i ka dhënë shëndet të plot, kështu që ajo do jetoj edhe do tregoj gëzimet edhe çuditërat e Perëndis. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen! Thash bravo, ajo do jetoj fiks thash. Kjo është fjala, kjo është qelësi i bekimit. Ajo do jetoj edhe do tregoj mirësinë e Perëndis. Amen! Po prit tha, kur tha do ta marr Oklahin? E thash, Në gjithë Shqipërinë, këto mamat, o po, merin o klajin, kër dikush nuk vinde. Klodiana, shkruan sa bekim është kjo Mikaela, falemderit, Genta që e sole në mesin ton, në grupin Zoti e Bekov, motër Mikaelën. Amen, Zoti e Bekov, të shka që ëmbël. Mirjande Roku. Mirmëngjesi, bekime, faleminderit Zotit. Shumë fytyra të reja, shumë emra të reja, lavdia i qoftë Zotit. Për dit e për dit, Zoti le të shtoj fytyra, emra të reja, te kisha online Jezus Krishti është Zot, te kisha gjithashtu edhe te kisha në Bilisht, te kisha në Tiran, që janë edhe fizike. Tu jemi online, për gjithashtu ne jemi të bashkuar në Zotin edhe mblidhemi edhe fizikisht. Kushdo që është në Tiran, çdo të martë, ne mblidhemi tek pazari i ri, tek qendra Stefan. Çdo të martë, unë, Elisabeta, Modër Gjevaire, të gjithë mblidhemi aty. Kështu që kushdo që është në Tiran, ose ju që e dëgjoni edhe keni dikë në Tiran, thoni që të kontaktoj me mua, mirë se të na vinë, neve jemi një grup kaq i bekuar, kaq i mirë, edhe erë në fundë që u takuam, u lutëm për njëri tjetrin, bekuam njëri tjetrin, Zoti e Bekov dhe në namdien, mirëmëngjes në namdien, Sa mirë gëzohem shumë kur bekoni njëri tjetrin edhe Mikaela i thot Klodiana, Zotit bekoft edhe ty o zemër. Zotit i bekoj financa tona, tamam franga. Franga thot Zotit i bekoj financa tona. Zotit i bekoj financa tona në franga, në dollar, në euro, si do që tjetë plot e për plot.
Perëndi, bëj Zot që llogaritë tona bankare të jenë plotë për plotë. Edhe gjithmonë Perëndi, kur ne të shkojmë për të tërhequr me kartën tonë, ti do bësh mrekullinë e radhës. Zot, ne të kemi dhënë ty, ne të kemi dhënë ty zemrën, ne të kemi dhënë ty jetën, ne të kemi dhënë ty familjen, ne të kemi dhënë ty o Perëndi. Edhe për shembull, nëse juve merrni 500.000 lekë, 50.000 lekë janë të Perëndisë. Ne të kemi dhënë ty o Perëndi 10%, edhe ti thua që më vendosni në provë. Edhe shikojeni. Edhe Perëndi, faleminderit Zotit që ti na jep o Perëndi një zemër dhëndëse. I bekuar, më shumë i bekuar është ai që jep se sa merr. Ti tregoj një rast shumë të thjeshtë. Isha duke pirë kafe një ditë me kushërirën. E po thoshte, çka ke bërë, si ja ke kaluar, ai e mirë nga shtëpia, të gjithë mirë, mirë. Tani më kujtua një histori tjetër. Kushëria ime është e martuar me një amerikan, edhe thoshte, çka po më pyesin? Tashun, e di çka, ti mëso vetëm fjalën mirë. Kur të të thonë, si ke mamin, babin, ti do t'i thuash mirë. Nja një orë do të pyesin për gjithë fisin, ti do t'i thuash vetëm mirë. Pas i kalovi kjo fazë, tha, okej, okay, si janë ande nga mami i burit, mirë, i thashon, edhe tha, qa kam bërë, i thashon, ka pasur ditë lindje, edhe i thashon, i kemi bërë një surprise, kemi bërë ta talumbaca, dhe i kemi bërë një tort, tha, shumë mirë, tha, edhe i thashon, në vajta, i e bërë surprizën, edhe u ktheva përsëri se do i kja në punë. E tha, o, Samir, tha që nuk përton. Tha shi jo asë një herë, sepse edin më i lumëtur i e kur i bën surpriza se sa kur i merë. Sepse ashtë të thot edhe Zote, më i lumëtur i e kur jep se sa kur merë. Më të bekuar dhe më të lumëtur jeni kur jepni se sa kur merëni. Sepse merëni dy fish lumëturi, edhe atë që e përgatisni, edhe atë kur shikoni të tjerë që janë të lumëtur. Lavdjaj që Zotit. Mirëmëngjesi. A keni ftohtë, si është koha ande nga juve? Klodianës si pëlqejnë lulet. Ma më pëlqejnë vetëm në vazo. Haksë më pëlqejnë asë në vazo. Por nëse kam për të zgjedhur lule kështu të këputura edhe lule në vazo, më mirë për e pëlqej lule në vazo. Motër Mariola, o Mariola, kush do shkoj do të thrasi i qik Mariolën se ka zënë gjumi? I pëlqen të flej një qik në mëngjes, Olindita. E shef, sot do t'i ve munges, rës tjetër të zgjohet shpejt. Sot do shkoj edhe quni në shkollë. Agron shqutaj, ne shkruan, shumë temi interesante, faleminderit për pyetjen. Agron shqutaj shkruan, a e njihni zonjën e bekume si nëna e Jezusit? Neve, zonjën e bekume, që është Maria, nëna Maria neve e bekojmë edhe duam shumë, është nëna e Jezus Krishtit, pa tjetër që është nëna e Jezus Krishtit. Ne edhe e bekojmë, ajo është mëkatare si gjithë ne të tjerët. Ajo është ajo që e ka mbajtur Jezus Krishti mbrënda në bark. Pa tjetër që e njohim si një zonjë të bekuar, edhe thotë të gjithë do më thrasin të bekuar. Dhe da gjej fiks kur është ai vargu. Është nëna e Jezus Krishti, është mëkatare si të gjithë neve, edhe ajo vetë ka nevojë për Jezus Krishtin. Edhe ajo vetë ka nevojë të kishte nevojë të pendoheshe. Po, edhe ajo vetë kishte nevojë të pendoheshe, edhe të thëriste, eja, Zoti Jezus. Po them atë që është reale. Gjithë populli do më thrasi të bekuar, ë? Kshu është vargu.
E në dile thot moj, jemi një orë si shumë. Të lutemi përbona kodran, sepse po pret për një pun. Janë familjarisht në pun shumë të mira. E shpallim në emrin e Jezus Krishtit. Gjithashtu ne bekojmë edhe në nënën e Jezus Krishtit, ne e duam shumë, dhe ashtu si që thash, pa tjetër që e duam shumë, ajo ishte e virgjëra Mari, që e lindi Jezus Krishtin, që kaloi shumë sprova, edhe që Jezus Krishti edhe kur ishte në kryq, për sëri u kujdes në, për nënën e ti, edhe na dha një shembull shumë të mirë. Por, vetëm një është Zot, edhe ai është Jezus Krishti, është Ati, Biri dhe Shpirti Shenjtë. Ne besojmë që Jezus Krishti erdhi i mori gjitha mëkatet, edhe shkoi në kryq për mëkatet tona edhe u ngrit urin gjallë ditën e tretë. Kështu që do lutemi për bona kodrën që Zoti ta bekojë dhe ta surprizojë me punë në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit, neve do lutemi që dora e djathtë e Perëndis do të bëjë çuditëra. Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Filipianëve 4:13. Kjo fjalë është për ty, Bona. Edhe me këtë fjalë, me këtë varg, neve do lutemi për Bonën edhe për gjithë familjen e Perëndis, që Perëndia do t'i siguroj. Nuk ka nevojë që të qash, por gëzoj në Perëndin edhe thoj, dëgjoj Zot, unë pyeta. Edhe kshu përgjigjen. U përgjigjen në këtë mënyrë që edhe kur shkuam në fakt, edhe kur shkuam për t'i thënë që dëgjoj, kanë ardhur nëna jote edhe vëllezërit edhe motrat e tu që po të kërkojnë. Edhe Jezus Krishti tha, kush është nëna ime, kush është vllai im, të gjithë ju që bëni vullnetin e Perëndis. Kush është nëna dhe vllai? Albana, Bona, ti? Apo jo. Perëndi i dashur, vim para teje Zot, edhe Zot, faleminderit për fjalën edhe inkurajimin që ti dhe Bonës, që ajo mund të bëjë gjithçka me anë të Krishtit që e forcon. Ndaj Perëndi i dashur, të lutem, hape ti thesarin më të mirë që ke. Perëndi, sepse për ty asgjë nuk është e pamundur. Ti thua o Perëndi, tek Luka 1:37 asnjë gjë nuk është e pamundur. Kështu që Perëndi, hap o Zot punë për Bonën, edhe bëjë o Perëndi që ajo të premtojë që gjithmonë 10% që do të ta japi ty. Gjithmonë, ndaj Perëndi, të lutem, ti e Perëndia që ke krijuar gjithashtu dhe biznesin, edhe ti e biznesmeni më i madh dhe më i mirë që unë njoh. Ndaj të lutem Perëndi, bëj që gjithë të krishterët të kenë bizneset e tyre familjare. Të kenë o Perëndi, të kenë një restorant, të kenë një bujtin, të kenë një rroba qepsi, bëj o Perëndi që ti jenë koka, bëj o Perëndi që financat kur nuk do t'i mungojnë. Ndaj të lutemi Perëndi, ne bekojmë bona kodrën, ne bekojmë familjen o Perëndi. Të lutem, plot e për plot, majgja e tyre, ujë e tyre, buka e tyre, Zot, le të jetë e bekuar. Sepse Perëndi, asnjë gjë Perëndi nuk është e pamundur me ty. Ndaj të lutem Perëndi, ashtu si ti e ke bekuar edhe Vlorën, lo Vlora, që ti i ke dhënë një punë të bekuar, që ajo përfundimisht është e mëruar në një punë të bekuar, ashtu si ti i ke dhënë punë të bekuar dhe angjëlës, ashtu si ti u përgjigje Perëndi, të lutem, bëj që edhe gjithë familja Kodra të gjejnë punë edhe punë, jo kështu
punë të dorës së dytë, po puna perëndi shumë të mirë, sepse Zoti e forca jonë, ti e kantiku ynë, ti ke qenë shpëtimtari ynë, ti ke qenë perëndia ynë, edhe ne do të përlëvdojmë, sepse ti perëndi je aty ynë, edhe ne do të lartësojmë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Albana, mirëmëngjesi edhe Zoti ju bekoft. Amen. Paqe, të bekuar shofshi edhe juve, faleminderit. Miriam, Valbona, Sulejmani, faleminderit për komentet. Faleminderit të djelën, ma kanë zënë agendën. Do kaloj një kohë me lutje me motrat. Do mblidhem besoj me Lolën, me Erën. Se me kënaqësi. Tani kemi debatin për nënën e Jezus Krishtit. Miriam, Valbona, Sulejmani, mos qaj, gëzohu në Zotin tënë, gjithmonë gëzohu. Po të gjithë jemi mëkatarë, të gjithë bëjmë mëkate, të gjithë, nuk ka asë një njëri perfekt përveç se Jezus Krishtit. Asë kush nuk ka jetuar, edhe nuk ka bërë gjërat e përsosura, por Jezus Krishti vetëm është ndryshimi. Jezus Krishti është rruga e vërteta, Jezus Krishti është rruga e vërteta dhe jeta. Edhe asë kush nuk vjen të kati, verse në përmjet Jezus Krishtit. Të gjithë jemi mëkatarë, të gjithë jemi mëkatarë, nuk ka asë kush të perfekt, edhe nuk ka jetuar asë një njeri perfekt përveç se Jezus Krishtit. Zoja është e bekuar, neve e lajme gjakun e Krishtit, edhe ne e duam shumë, që thashtu edhe juve ju duam shumë. Një fjalë tjetër për ju sot është, mos ki frikë sepse unë jam e ty, mos e humë sepse unë jam perëndia ytë, unë të forcoj dhe njëkohësisht të mbaj në dorën e djathtë të drejtësisë sime. Gjithashtu, Kisha online, Jezus Krishti është Zoti gjithë shqiptarëve, është një kishë që është kaq bekim, por gjithashtu që thot edhe të vërtetën. Nuk mund të thejmë që, okej, një që fletë për Zotin, pa tjetër që duhet të shenjë të rohet, edhe Perëndia vetë shenjë të ronë, edhe e përdorë për lavdin e ti, por nuk mund të thejmë për shumë që Arsineli, që e do Zotin edhe që është i pa përlyer edhe është pa mëkat. Nuk mund të them të gjë, sepse fjala e Perëndis, fjala e ti thot që të gjithë janë mëkatarë, dhe të gjithë kanë mëkatuar dhe të gjithë kanë nevoj për Jezus Krishtin. Të gjithë kanë nevoj që të pendohen edhe të gjithë kanë nevoj që të marrin falje nga Perëndia. Miriadje thotë të lutemi për nënën e saj që e ka të sëmur me një sëmundje teren në midër. Lutja është shërim dhe për të gjithë ata që ka nevojë. Po, Miriadje do lutemi tani, të lutemi për nënën e Miriadës dhe për gjithë ata që janë sëmurën, ndoshta për gjithë ata që përkalojnë Covidin, të gjithë ata Perëndi dashur t'i thua mos ki frikë. Sepse unë jam e ty, na i Perëndiu nuk kam frikë sepse ti jem e mua. Amen, nuk kemi frikë sepse ti Perëndi jem e ne. Lutem Perëndi, çdo lloj fryme hutimi, çdo lloj fryme frike, çdo lloj fryme sëmundje, bëj që mos ta humbi në Perëndi, por të thonë, ne do dalim më shumë se fitimtar me Zotin, sepse ti e Perëndia e tyre, ti i forcon edhe njëkohësisht ti i ndihmon, ti i shëron, ti i mban në dorën e djathtë të drejtësisë tënde. Perëndi i dashur, fuqia jote hynore na dhuroi të gjitha gjërat që na takojnë në këtë jetë, por gjithashtu edhe në
perëndishmëri. Emilian Mile, a do që të hysh live me mua dhe më ke bërë kërkesë apo më ke bërë gabimisht? Faleminderit o Zot që më ngritë mirë edhe ti e siguria ime. Familjes time, ty të qof lavdia në shekuj të shekujve. Haleluja, Leta Violeta. Shërim për nënën e Miriadës në emrin e Jezus Krishtit. Shërim total edhe prekjen tënde. Nga koka deri te gishti vogël i këmbës. Shërim në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi i dashur, faleminderit gjithë ata Zot që pyesin edhe gjithashtu që bekojnë emrin tënd, por edhe emrin e asaj që të ka lindur që është nëna jote. Perëndi i dashur, faleminderit që ti je mbret mi mbret edhe faleminderit që ti do t'i çlirosh edhe ti do t'i japësh të vërtetën, sepse e vërteta ndoshta të prek, por të bën të lirë. E vërteta mund të të preki, por të bën të lirë. Sepse duke qënë sa i vetë hoqi kur u tundua, mund të vijë në ndim atyre që janë tunduar. Një lutje, thot Neslia, Taula i Biçi, një lutje për familjen e gocës time, mos fundi hundët e të tjere që të prishet familja. Wow! Në emrin e Jezus Krishtit, atë që Perëndia e ka bashkuar, askur kush të mos ta ndaj. Atë që Perëndia e ka bashkuar, askur kush nuk mund ta ndaj. Dhe Perëndi dashur, lutem o Zot për gocën e motrës Neslies, lutem Perëndi që familja e saj nuk do të prishet, por ajo do ndërtohet në emrin e Jezus Krishtit. Lutem për durimin që i duhet. Perëndi ti thua që dashuria është e durueshme. Ndaj Perëndi, lutem për durimin që duhet vajzës së Neslies. Lutem Zot që gjaku jot, edhe ti do t'i japësh urtësi, ndoshta edhe të ndroj strategji. Ndoshta të ndroj strategji, sepse ti përgjigjet të keqes me të mirë. Nëse dikush i bën keq, nëse dikush thotë okay Perëndi, un po ta dorëzoj ty, un po ta lej ty. Aman Perëndi, të lutem. Dorëti i dorëzojmë të gjithë ata Perëndi, të gjithë ata që duan Perëndi që të prisin edhe nuk është prej teje Perëndi, sepse ti je Perëndia që ndërton. Shikoni edhe qoftë edhe nga komentet, juve e kuptoni se kush është strategjia e të ligut. I ligu nuk vjen vetëm për të vjedhur, vetëm për të shkatruar, vetëm për të prishur, por Perëndia ka ardhur që t'ju japë jetë edhe jetë me bollok, sepse Perëndia ka qenë i përçmuar, i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhimbjeve, njohjes i vuajtjeve, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihej faqa. Ishte i përçmuar edhe nuk u çmua as pak. Nuk u çmua as pak, Perëndia u hodh. Por megjithatë, ai mbarti sëmundjet tona, ai mbarti mëkatet tona, ai mbarti të gjitha edhe na dha shërim në emrin e Jezus Krishtit. Ndaj ju lutem shërim total nga çdo lloj frym shkatruese në emrin e Jezus Krishtit e shkulim me gjithë rënjë. Edhe në të gjitha familjet të Perëndi, ku i ligu do të shkatroj, ku i ligu do të futi për çarje, ku i ligu si e si do që të sjelli gjëra që të prishi familjet në emrin e Jezus Krishtit jasht nga familjet tona, jasht nga territoret tona, jasht edhe nga territoret ku jetojmë, edhe nga komshin tan, jasht në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit. Emilian Mile më thot, okay, do që të futesh live me mua? Lutemi për motrën tonë, sepse edhe unë kështu mendoj. Derisa fryma e shenjtë. Amen, derisa të më bindi fryma e shenjtë. Tamam, ne mund t'i flasim njerëzve, edhe gjëra shumë të bukura, ndoshta në njerë njerëzit duan ato gjëra që duan të dëgjojnë vetë edhe të bjen dakord, por fjala e Perëndis nuk thot ashtu, fjala e Perëndis thot thojeni të vërtetën, thojeni të vërtetën, edhe gjoni që ishte gjon të
unë do ju marrë shumë i këshu praktik. Ishte një burë që ishte kaq i mirë dhe që e donte Zotin kaq shumë. E donte Zotin kaq shumë. Edhe mbreti, imagjino, mbreti ishte martuar me gruan e të vllajt. Edhe ky burri që ishte kaq i mirë, ky burri që ishte kaq i mirë, i thoshte dëgjoj. Kjo nuk është e mirë në sytë e Perëndis. Perëndia nuk e pëlqen, ti je duke më katuar, ti je më katar. Edhe ai brenda vetes e dinte që kjo ishte e vërteta, por nuk donte ta vriste. E mori këtë burrin kaq të mirë, kaq të bekuar, kaq të shenjtëruar në Perëndin, sa ai amte karkaleca edhe mjalt. Edhe kaq shumë e donte Perëndin. Edhe fliste për Perëndin, edhe goja e tij nuk pushonte asnjëherë duke folur për Perëndin. Për shembull, këtë marrën, po marr Elian, meqense Anita na ka shkruar që neve që të lutemi për Elian, edhe Zoti ta bekoi Elian. Edhe ky burri që ishte kaq i mirë, edhe e morën edhe e futën në burg, sepse mbreti, imagjinon, mbreti ka pushteti, mbreti ka fuqir, mbreti ka të gjitha. Thot mbreti do bëhet diçka? Do bëhet. Firmos mbreti një dekret? Imagjinoni, edhe nga filmat që keni parë, edhe nga gjërat që keni parë, ajo do të bëhet. Po e tha mbreti një fjalë, ajo duhet mbajtur, sepse i kërkon populli llogari, thot, oh! E ke thënë ti publikisht, e kam dëgjuar unë, që ke thënë ti që do rritet pensioni. E ke thënë ti publikisht, në Nadile e ke thënë që unë jam e bekuar edhe gjithë kisha Jezus Krishtis është e bekuar. E ke thënë publikisht, e kam dëgjuar. Kështu që, atëherë ky Gjoni ishte i detyruar që, ishte i, në më thënë, kishte shpirtin e shenjtë të Perëndis edhe thoshte të vërtetën. Por e morën edhe futën në një burg, edhe më pas në një mbrëmje që u bë, në një mbrëmje edhe atje kërcyen edhe tha, ua tha, sa bukur ka kërcyer kjo vajza jote. Kështu që më kërko ç'a të duash. Më kërko ç'a të duash edhe unë do ta jap. Tha, të kërkoj ç'a të duash. Okej, tha. Unë dua, tha, që ti të më japësh kokën e ati që e ke vendosur në burg, kokën e Gjonit. Pse? Sepse ai e tha të vërtetën. E vërteta është që Jezus Krishti është Zot dhe mbret mi mbret, edhe shërues i dhimbjeve tona, ai i pëçmuar, i hedhur poshtë nga njerëzit, njeriu i dhimbjeve, njeriu i vuajtjeve, i ngjashëm me dikë para të cilit shihet faqja, ishte përçmuar dhe nuk u çmua as pak. Megjithatë, ai mbarti sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhimbjet tona, por ne e konsideruam të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Por ai u te shpuar për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paullësit tona, ndëshkimi për të cilën kemi paqe është mbi të, dhe për shkak të vuratave të ti, ne jemi shëruar. Edhe, kjo gruaja i tha, o, tha, the që unë mund të kërkoj qa të dua, kështu që edhe juve të dashur, të bekuar, të çmuar, të shenjtëruar, kini kujdes, kur i thoni dikujt, më kërkoj qa të duash. Më kërkoj qa të duash, më, por jo, gjithmonë vendosni kufi, thoj, okej? Okay? Qa të duash, mund të zgjedhësh një gjë nga 500 lek, goca ime, deri në 5000 lek. Po e mbushe 5000 lek, shene? Atere, kaq. Edhe, tani, mbreti nuk donte që ta vriste gjën pak zorin. As nuk donte ta vriste këtë burin kaq të mirë. Ishte një bur kaq i mirë. Nuk donte, por për shkak se kishte dhënë fjalën e tij, nuk kishte si ta kthente mbrapsht. As mbreti nuk donte që ta vendoste në gropën e Luanit Danielin, po për shkak se kishte dhënë fjalën e tij. Për shkak se kishte dhënë fjalën e tij, të bekuar të gjithë ju që e nini Jezus Krishtin,
Kujdes me fjalët, sepse fjala juaj ka pesh. Fjala juaj ka pesh, po gjithashtu po ta dinit juve edhe këtë sekret tjetër. Në qofë se unë edhe nëna dile, bijem dakord që kjo faqe është e bekuar, kjo faqe do t'jetë e bekuar, sepse Zoti thotë, dy veta kur bijem dakord, çfarë do që të kërkojnë në emrin tim, unë do t'ja japë. Atëherë, qonë pak zorit, ju pre koka edhe ju sjollë në një pjatë argjënt. Pse? Sepse për ai tha të vërtetën. Kështu që neve do të shpallim të vërtetën edhe do të themi të vërtetën, sepse fryma e Zotit është mbi ne, fryma e Zotit është mbi mua. Ai na ka vajosur për të ungjillizuar të varfrit. Ai ju ka dërguar për të shëruar ata që kanë zemrën e thyer, për të shpallur çlirimin e të burgosurve dhe kthimin e të parit të verbra, për të çliruar përsëri të shtypurit. Vendosi duart te koka jote edhe thoi: Perëndia është me mua, fryma e Zotit është me mua. Ai më ka vajosur për të ungjillizuar. Ai më ka vajosur për të ungjillizuar në emrin e Jezus Krishtit. Më ka dërguar për të shëruar ata që e kanë zemrën e thyer. Sa e sa nga ne kanë pasur zemrën e thyer. Sa e sa nga ne dikush i ka folur, në fillim fare i kanë kundështuar, edhe i kanë bërë të gjitha këto, por ku shpirti i shenjtë, fryma e shenjtë ka ardhur mbi ta, i ka rënë ajo perdja, të paktën kështu ka ndodhur me mua, më ka rënë ajo perdja, ajo kokëforësia, e kanë thënë lavdia i qofë Zotit. Amen? Kushdo që ka pasur lutje kërkesë për shërim, në emrin e Jezus Krishtit, Perëndi, sipas fjalës tënde, Luka 4:18, ti thua që fryma e Zotit është mbi ne, unë lutem për shërim dhe vajosje në emrin e Jezus Krishtit. Kushdo që ka pasur probleme, Perëndi, me shëndetin, fryma e Zotit i leti japi shërim. Kushdo që ka pasur probleme me dokumentat, fryma e Perëndis leti japi zgjidhje në emrin e Jezus Krishtit. Blessing, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi vla Groni, Arta, mirëmëngjesi, Bekime, Teuta Nushi, mirëmëngjesi, bekime për ty, bekime për gjithë shoqërinë tënde, bekime për gojën tënde, goja jote le ta hapet dhe le të shpalli, fjalën e mirë të Perëndis. Le të ndajmë lajmin e mirë të Perëndis në emrin e Jezus Krishtit. Emilian Mile Kalimera. Nuk e kuptova. Emilian Mile, a do që të futesh live, ke diçka për të thënë? Nuk e kuptova edhe nuk e kam lexuar komentin, të lutem. Mirëmëngjesi Ermielda, Arsino, amen. Fryma e Zotit është mbi mua. Fjala jote kështu thot Perëndi. Fryma e Zotit është mbi mua, sepse ti na ke vajosur Perëndi për të ungjillizuar të varfrit. Ti na ke dërguar për të shëruar ata që kanë zemrën e thyer, për të shpallur çlirimin e të burgosurve dhe kthimin e të parit të verbërve. Ktheja o Perëndi të gjithë ata që nuk kanë sy të shikojnë, të gjithë ata që nuk kanë vesh të dëgjojnë për mbretërinë tënde në emrin tënd të Jezus Krisht. Të lutem, hapi sytë e zemrës, hapi sytë e mendjes në emrin e Jezus Krishtit. Fryma jote ka vajosur Lelën, ka vajosur Arsinon, ka vajosur Mirelën në emrin e Jezus Krishtit. Pasta Jezusi u afrua dhe u foli atyre duke thënë: Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë. Jezus Krisht, ty të është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Ndaj ne ndërhyjmë Perëndi për bona kodrën për punë. Ne ndërhyjmë o Perëndi që ne do të jemi koka. Ne ndërhyjmë o Perëndi që ne do kemi bizneset tona. Ne ndërhyjmë o Perëndi që ne do të kemi fëmijë të bekuar, familje të bekuar, shoqëri të bekuar, edhe jo
do të na thonë vetëm ata persona që nuk janë prej teje. Vetëm ata persona, Zot, që janë, nuk janë bi të dritës, por janë bi të errësirës. Sepse ti e Perëndia e dritës, ti e Perëndia që ti ne je afruar edhe ne të duam, o Perëndi. Me shpirtin tënd të shenjtë, ti na ke larë me gjakun tënd. Jezusi ju afrua dhe i foli atyre duke thënë, mua më është dhënë çdo pushtet në qiell edhe në tokë. Perëndis Jezus Krishtit i është dhënë çdo pushtet në qiell edhe në tokë. Lavdia i qof Zotit. Zotit ju bekoj dhe t'ju ruaj. Zotit të bëj që të shkëlqej fytyra e ti mbi ju, edhe Zotit të tregohet i mbar me ju. Zotit Jezus u afrof në jetën tuaj. Zotit Jezus e bekof të jetën tuaj. Zotit Jezus e transformof të jetën tuaj. Zotit Jezus qoft bekim. Zotit Jezus qoft emër për mbi çdo emër. Zoti Jezus i qoft ai që është i respektuar dhe i nderuar në jetën tuaj. Zoti Jezus ju çliroft nga situatat në emrin e Jezus Krishtit. Zoti Jezus qoft ai që ju transformon nga brenda edhe jashtë. Ju bën kaq të bukur dhe kaq të mirë, sepse ne nuk jemi të mirë, por Perëndia është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë të jetëta. Zoti Jezus, qoft ai që ju jep përgjigje në ditën e fatkeqësisë. Zoti Jezus, qoft ai që ju përshafon me krahët e tij, me dorën e tij të djathtë, sepse dora e djathtë e tij bën çuditëra. Zoti Jezus, bekoft ju edhe gjithë familjen tuaj. Zoti Jezus, bekoft të gjithë ju që më bekoni mua. Zoti Jezus, ja ju ktheft 7 fish bekim në jetët tuaja. Të gjithë ju që bekoni motra dhe vlezit, të gjithë ju që keni mendime bekuese në mendjen tuaj, Zoti Jezus ju bekoft edhe ktheft 700 fish në jetët tuaja. I bekuar qof Zoti, të bekuar qofshi ju, bekoni tani dhe me nëna Dilan, e bekoj dhe nëna Dilan në emrin e Jezus Krishtit. Faleminderit për forcën, fuqinë që vin vetëm prej Teje, o Perëndi. Faleminderit, o Perëndi, që ne jemi në një frym. Unë fola për talentet, ajo vazhdovi foli për talentet. Ne të lutem, Perëndi, ti thua në fjalën tënde, për ata që shpresojnë tek Zoti, fitojnë forca të reja. Ne të lutem, i jepi nëna Dilës forca të reja. Bëj o Zot që të ngrihet me krah si shqiponja. Ti thua që për ata që nuk din të ecin, Zot, ti do t'i bësh që të vrapojnë. Bëjo, Perëndi, që të vrapoj pa u lodhur, edhe të eci pa u lodhur. Ajo habitet se sa flet, edhe ajo habitet, o Perëndi, por kjo e gjitha është për lavdit e emrit tëm. Dhe i të lutem për dore, të lutem gjithashtu bëjo, Perëndi, që edhe ajo të thot okej. Unë do të abekoj emrin e Perëndis, sepse dua, por gjithashtu edhe do kem pushim, do kem shabatin tim. Ndaj Perëndi të lutem disiplinoje ti në këtë fush, edhe ajo ka shpirtin e shenjtë, ndaj të lutem ti foli. Ti bëjo Perëndi që për gjitha ta, për Mirelën, për Mikaelën, për Resmien, për të gjitha ta që shpesojnë të këty, ti jepi forsa të reja. Duhe dhe bëjo Perëndi që të ngrihen me krasi shqiponja. Lutemi gjithashtu për kunatin e agronit. Lutemi Perëndi shërim në mushkërit e ti, vendose dorën të ndëshëruse, sepse për shkak të vuratave të tua, Perëndi, ne jemi të shëruar. Për shkak të vuratave të tua, o Zot, ne jemi shëruar. Në i Perëndi lutemi për kunatin edhe faleminderit për agronin që ti ke dhe një shëndet të mrekullueshëm, një zemër të bekuar, o Perëndi, që ai lutet dhe ndërhyn për motrat e vëllezrit. Perëndi i dashur, faleminderit. Faleminderit, o Perëndi, që ti ke autoritet. Ti je biri Perëndis që ti ke autoritet në tokë të na falësh mëkate. Ashtu thot fjala jote, ta dini se biri njeriu ka autoritet në tokë që të falë mëkatet.
Biri njeriut ka autoritet të shëroj. Biri njeriut ka autoritet, sepse çdo pushtet në qiell dhe në tokë i janë të tij. I bekuar qofsht i Zot, të bekuar qofshin të gjithë ata që dëgjuan qoftë edhe një sekond fjalën tënde. Sot le të jetë ndryshimi në jetën e tyre. Sot le të jetë një kapitull i ri. Sot le të jetë një bekim i ri. Në emrin e Jezus Krishtit, ju përshafoj edhe ju dua shumë. Kujdesuni për veten tuaj, vishuni mirë, mbani ndoshta në një mask, vetëm edhe se kur të dini në mëngjes, avulli i ftohtë, mos ju në gojë, në unë dhe të shkoj në mushkëri. Por shërim edhe çlirim për të gjithë ju, në emrin e Jezus Krishtit. Ju dua shumë.